çfarë po ndodh? Rama i bëri thirrje për takim Bashës, por sapo ka bërë diçka shumë të fortë. Vetëm një orë pasi kishte bërë thirrje Lulzim Bashës të ulej në tryezën e bashkëpunimit, kryeministri Edi Rama ka fshirë postimin në Twitter. Një pjesë e sugjerimeve të publikuara lidhur me bizneset e dëmtuara në Durrës përkojnë me propozimet e hartuara nga kryetari i Komitetit Kombëtar të Rindërtimit, Ministria e Financave. Por vazhdoj të them se refuzimi i tryezës së përbashkët është gabim i madh. Ky mesazh u postua në orën 16:05, por siç shihet tashmë, është fshirë nga llogaria e kryeministrit në Twitter.